Deputetët e përjashtuar të PD-këtë të tënë zgjodhën të mos tentonin të hynin në kuvent, duke evituar skenat e tensioni dhe përplasjes me punojësit e gardës. Kreu i grupit demokrat Gazmend Pardi tha se të gjithë janë shpërndar drejt bazave dhe po përgatiten për protestën e 29 tetorit. Deputetët përjashtuar janë të shpërndar, pa do të shpërndahet më njëherë në secilën mbledhje kryesive dekëve të partisë për organizimin e protestës nesërme, pra do t'jenë secili prej tyre në degën ku ushtron përgjegjësinë si përfaqësues i qytetarëve. Bardhi pati një paralajmërim dhe për drejtorin e policisë së shtetit Ilir Proda. Pas njoftimit të uniformave bluse do të marrin masa ndaj kujdo që do të bllokojnë rrugët. Ai 30 ca ditë në detyrë, se do ta shikoni shumë shpejt që siç është provuar çdo akuzë e Partisë Demokratike për lidhjet e zyrtarëve të shtetit me krimin e organizuar. Ky është një nga ato zyrtarë që është komanduar, urdhëruar, emëruar në ato detyrë, në ato funksion të lartë nga kreu i bandës së Elbasanit. Së dyti, Tubimi kërkon njoftim të policisë. Dhe njoftimi është bërë nga sektori i organizimit pranë Partisë Demokratike. Në çdo tubim ka bllokim të rrugëve. Opozita do të protestojë të martën orën 17, ndërsa do të bllokojë 6 takse rrugore kryesore në vend.